dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Sot në këtë studio, unë jam së bashku me drejtorin e Galerisë së Arteve Figurative këtu në Shkodër, zotin Fatmir Juka. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studion tonë. Gjithmonë kur ju vini, kena evente, kemi gjithmonë veprimtari, ekspozita, shumë lëvizje, shumë interes. Unë kam parë edhe në rrjetet sociale për interesin që paraqesin veprimtaritë e Galerisë së Arteve Figurative, aq më tepër ekspozita që pritet të hapet nesër. Kur vivi gjithmonë me vollnes, po sjell në lajm të mirë. Jo, jeni në kohë. Por ideja është që nesër Galeria Arteve e Bashkisë Shkodër në programin e saj prej 5 kolona që ka, një nga këto është ajo personazhit të ftuar. Ka klasin, pse jo mund të them ka dhe nderin që mirëpret ekspozit shumë dimensionale të një autorit mirënjohur shqiptar, siç është Gazmend Leka. Personaliteti fuqishëm. Po, mundena me rashtu, me elitën e pikturës shqiptare bashkohore, thot këtyre 40, 40, 50 viteve të fundit, është si thush një personazh i cili fuqia e tij artistike nuk qëndron vetëm te ana mjeshtrore e realizimit të veprave, sepse publiku ka për të pas rast ta njohin dhe ta prekin pikërisht edhe këtë, si thosh, atë shkollën e traditës, atë shkollën e mjeshtrisë, e cila i qëndron besnik realizimeve, po që nuk e ka si pikturë e tij, nuk është qëllimi i parë ajo, po është për të dalë tek ideja që i kërkon me transmetu, domethënë. Është shumë e çuditshme që në pikturën e tij arketipi shqiptar, si më thon, ajo bota shqiptare, filozofia shqiptare, mitologjia shqiptare, kuintesenca që ne shpesh, si më thon, e sjellim e risjellim në gjuhën tonë përditshme kur mundona me kenë, si thosh, jo tradicionalist, po kur mundohemi të jemi mitologjik, i referohemi, si thosh, kodeve vjetra figurative, etj. Ai merr dhe i vendos në një tavolinë, po themi kështu, të përbashkët, ku janë edhe arketipat e kulturave tjera globale. Dhe e fut në komunikim arketipin shqiptar me atë global. Dhe çuditërisht i shef që ato po flasin pastaj të njëjtën gjuhë. Dhe e kupton që kena të bëjmë me një artist i cili ka arrit, si më thonë, me ndërfut tharmin shqiptar ose me gjithë vendin mes kulturave tjera botërore, që shtrihen në kohë, nga ato mira vjeçare të shkuara deri në epokën e internetit. Pra një dialog i vazhdueshëm, një dialog madje pothuajse transparent, të që kalon në kapërcyll të qenies, mosqenies, të përkohshmes, të parritshmes, të padukshmes. Është një rrekje shumë e madhe, një dialog me figurat, por edhe një dialog me ato që e sheh dhe ndjek veprën e tij. Në fakt, çfarë është kjo pikturë e Gazmend Lekës që pritet të hapet nesër në Galerinë e Arteve? Konstatimi juaj është shumë i saktë. Më thënë, ka piktura e Gazmend Lekës, ka pikërisht këtë të ofron këtë befasin, këtë dygjendje. Dygjendje e cila, sepse aja është këtu dhe komunikon me një si thush, me një botë tjetër paralele, me një ekstrakt tjetër, po, o të së shkuarës, o të së ardhmes. Por gjonat janë kaq konkrete, janë gjonat e përditshmërisë sonë. Kjo është interesante. Pra, nëse ne shpesh herë ajo çka do gjejmë publiku është që shpesh herë në përditshmërinë tonë bëjmë pyetje gjanave si ishim ose si mund të jemi. Aja ka gjithmonë këtë përgjigje dhe, si më thënë, rreket në çdo element të rrafshit kulturor njerëzor, si në atë të besimit, atë të kulturës materiale, të mitologjisë, të modernitetit. Domethënë, gama është shumë e gjanë. Por pas kësaj, publiku ka me pas mundësinë edhe të marrë një, si thosh, jo vetëm me shiju një ekspozit nga ana
mjeshtrore, realizimeve formale, po ashtu dhe ideore, por edhe e mbarsen me shumë kulturë, shumë informacion. Sepse, për shembull, ciklin e veprave të figurave të rëndësishme, që ai ka pikturu kokat e tyre post mortem, natura morta, cikli natura morta. Ai është, ka edhe këtë, nëse mu më lejohet me bë këtë lloj koment. Ai na sjell, si thosh, në pjatin e tij na sjell të koka që një në kuptimin kaq të ashpër, kaq agresiv, unë kupton. Po ka mundësi të na i bëjnë të prekshme, sa njerëzor, dhe jo aq, si thosh, njerëz të thjesht, disa personalitete që kanë ndryshu jetën e njerëzimit. Pra, ngaherë është se si i merr gjallë dhe si i trajton ato. Pra, nuk na lën në asnjë moment të ekspozitës, nuk do jemi indiferent dhe nuk do kemi mundësi të shkputemi nga ekspozita kur të jemi brenda. Në fakt është një mision i artit ky që të bën të futesh, të dialogosh, të abstragosh, pse jo? Është gjithë kjo marrëdhënie që artisti këmben me kohën, me njerëzit, me aktualitetin, po dhe me thellësinë. Me thellësinë. Në fakt, me sa kam djeni, është një ekspozit që ka piktura nga 4 cikle. 5 cikle, pra Black Box, cikli Molla, Lutja, Natura Morta dhe Totemi. A mund të ndalemi paksa në këto cikle të koleksioneve të... Po, ideja, kur i bën ftesën dhe ai e pranoi me shumë kënaqësi dhe është ndjeje shumë i vlerësuar, e mbilën një bisedë shumë intime, me thotë që kur ja prezentova këtë thirrjen, ftesën që më kishte bërë Galeria e Shkodrës, domethënë, shumë kolegë të Akademisë së Arteve, aty ku ai punon, domethënë, gazi si ka mundësi që, domethënë, po bashkë me shku në Shkodër. Po ja, do shkoj sepse kam një si detyrim, tha, dhe e ndjej që në atë qytet duhet shkoj dhe ai qytet ka, si thosh, e ka dëshirën për mi çu gjanat para. Dhe në këtë prizëm, tha, kur e morën vesh ata të Galerisë Fierit, thonë, po pse o gazi, pse po shkon në Shkodër më para s'po vjen te ne. Siç duket, kjo periudhë ka ngjallur një farë. Ka mundësi që disa gjëra lëvizin, disa rrafshe të tjera që ndoshta nuk arrim të kuptojmë, por Gazmin Leka nuk është se vjen për herë të parë në Shkodër, ai ka pas rast vite edhe në formate të tjera të kuratorit, të jurisë, po është e para personale e tij në Shkodër. Sa i takon ciklit veprave, kur folëm me të, tha, unë dëshira jame është që të vi në Shkodër me gjithë fuqinë time. Kështu ishin fjalët e tij, domethënë, që në kupton që unë do vi me piktura ose esenca nga ciklet kryesore që i kam bërë në vitet e fundit. Pra në ato që ne përmendëm më lart. Cikli Molla, i cili i referohet një fruti kaq shumë të fetishizuar, të veshur si thosh, me legjenda, me shkrime, me ngjarje që kanë qendërzuar, domethënë, efektin e këtij fruti, që nga antikiteti ndoshta më herët deri vonë, pastaj lidhet bën asociacione të tilla, po themi Molla s'më kujtohet emri tash. Po Molla Adamit të kisha, po Molla që qëndron me kokë birit të atij shigjetarit. Po, Wilhelm Tellit, faleminderit, s'po më kujtohet. Me Mollën, pra Molla e cila ndau fatin e tij me Apple-in e sotëm të internetit, fonisë, internetit, Microsoftit e kështu me radhë. Ose kur i referohemi ciklit Lutja, ajo është faktikisht cikli më themelor i profesor Gazit, sepse ne ja shohim atë në intimitetin e tij. Do ta shohim saktësisht në pozicionin Lutje brenda në studio, sepse aktin e pikturimit ai e konsideron një ritual të shajt lutje. Pra, ai kur ulet para të lajës së bardhë, është gjithmonë i friksuar.
Kjo është ajo përgjegjësi është ngarkuar me frikë. Hershmërinë e tij. Është ngarkuar me frikë sepse ai e kupton mirë filli siç do të thonë akti i krijimit. Dhe është shumë i përgjithshëm këtë rast. Dhe një pjesë e mirë e pikturave janë me bojrat dhe elementet e punës pezull që qëndrojnë në ajër, pra ka doza kështu mistike, ose ka është para të lajës së bardh duke u mendu, ose në gjoj duke u lut. Në efektin, si thoshte, e thyrjeve të dritave të hijeve të studios. Pra, kishte sa i takon ciklit të lutja, ndërsa cikli totemi është një kundërvënie, jo ndoshta fjala saktë jo kundërvënie, po si thosh baraspesh e tendencës që ka autori me kontrollu të themi kështu ose me lexu legjendën deri në fund. Një depërtim. Krisht, kjo filozofi e jashtëzakonshme që të bën të zhytesh në thellësi, që ndron tek magjia, tek arti, tek përgjegjësimi, tek misioni. Në fakt Fatmir, ndoshta edhe për dëgjuesit është me interes të dim diçka rreth këtij artisti të madh, këtij mjeshtri të madh. Kush është Gazmend Leka? Ky njeri që vjen me kaq dëshirë këtu, por që ka një eksperiencë të jashtëzakonshme, që në vitet 80 si grafist, regjisor, piktor, që ka marrë pjesë në gjithë botën pothuajse me pikturat e tij, që ka kaq shumë piktura në galerinë kombëtare të arteve figurative, por me qindra punime të tij ndodhen në koleksionet private në shtetet nga më të zhvilluara të botës. Po faktikisht është një person i cili është akademik, do të thonë unë kam pasur edhe pedagog në Akademinë e Arteve. Të gjithë pedagogët janë të pothuajse të njëjtit nivel, por gjithë cili ka të veçanësinë e vet, profilin e vet që pastaj i krijon edhe atë identitetin. Dhe ky ishte, si thosh, edhe rasti i parë që na më lejot edhe më referu sepse e njihja mirë, domethënë, fuqinë e tij. Profesor Gazi është si thosh një burim krimtarie shumë i madh. Qofse ne do i shohim lekt që marrin për ditën e për durë, ato portretin e Skënderbeut, të Gentit, ajo shtëpia kisha e Valdejsit që është aty tek ose portretin e Fanolit, portretin e Ismail Qemalit që ne i shohim rëndom, është punë e duarve të tija. Simbolet. Takohemi me Gazmend Lekën çdo ditë. Pashmangshmërisht. Dhe është të gjitha shtresat e popullsisë ta kenë parasysh se aty është arti. Të më thonë, kur një person të aftësinë e tij e depërton deri në detajet e përditshmërisë së jetës, do të thotë që një minutë se këtu kena të bëjmë me një person i cili është ndërruar në hallk të funksionimit të shoqënisë me talentin e tij. Do të thonë, okay, mund në vend tim mund të ishte dikush tjetër, po jo që rasti e don tjetër që ne për këtë po flasim. Po natyrisht sepse është një vlerë e ngritur në cilësi, prandaj është Gazmend Leka. Dhe këtu qëndron edhe ai tipari i tij. Ai është, si thosh, edhe në filozofinë e jetës, edhe në filozofinë artistike, është një person që shkon drejt efektshmërisë. Domethënë që asnjëherë arti nuk është diçka që mbetet pezull, po futet dhe është pjesë e publikës, futet dhe jeton me njerëzit, është pjesë e njerëzve, në çfarë lloj forme që ti transmetimi i saj. Ka me 10 qindra ekspozita, pjesëmarrje personale po, me 10 janë ashtu dhe kolektive, ka ekspozitat e punëve të tija preken gjitha kontinentet, nga Amerika, Australia, deri kur po lexoja ditë si vini ti, shoh që kishte ekspozitë edhe në Bagdad. Në vitin 2013, mos u gabofsha, profesori i thënë, po në 2013 në Bagdad i thënë deshe. Çova punë, nuk shkova unë. Pra arti shkoj atje. Ideja është që, domethënë,
është edhe për ta kuptuar, sepse nëse na ideja jonë e parë është okay në Bagdad, gjëja e parë që të vjen Iraku është ajo pjesa e krizave, e problemeve të thella që ka. Po shiko se edhe në të tilla situata njerëzit kanë nevojë për art dhe i thrasin këto. Po atëherë çfarë diskutimi do të zgjasim ne kur bëhet fjalë që ne e kemi këtu dhe duhet ta kemi. Duhet ta ekspozojmë, ta kemi afër. Tam që është një vlerë shtume. Por edhe diçka më thonë, fal që se po flas shumë. Jo, është me shumë interes. Fakti që kishte dëshirë të vitin Shkodër ishte sepse edhe vetë tabani i qytetit është i tillë që është i ndërtuar, është i kompozuar me një mozaik gjanë, si thush, vlerash, edhe me themelin e tradit, me themelin e mitologjinë, e legjenda, në gjana që si thush flan, veprat i flan, edhe provokon nga i herë. Mbase edhe ardhja këtu mund të jetë një provokim në artin e tij, në një frymëzim, mbase le të kemi, si thua, një shans tjetër për të qenë në artin. Një mënyrë për mua full me e kuptu, se thonë, kjo është forca e galerive, që ka mundësinë të sjellë afër publikut njerëz që, domethënë, ti ndoshta si që thonë, e takon për ditë ose e shef. Por nuk në fakt, profesor Gazi është jashtëzakonisht i vlerësuar. Po. Që në fillim të viteve 80, ka disa çmime. Ai është fituesi i çmimit të Republikës për filmin animuar, ka punuar shumë në këtë sferë edhe si regjisor, por me grafikën gjithashtu, por në ekspozita të panumërta, nuk mund të numërohen qoftë kolektive, qoftë personale, në shtetet më të kulturuara, do thosha, nga Franca, Gjermania, Amerika. Ekspozitat e tij janë tepër të vlerësuara. Ardhja në Shkodër natyrisht është një eveniment dhe unë dua t'ju komplimentoj për sjelljen në Galerinë e Arteve. Unë vërej që kohët e fundit, madje nuk ka më shumë se një muaj që në Galerinë e Arteve Figurative ka patur ekspozita shumë interesante, qoftë nga fondi, por edhe artistë që kanë ardhur kanë ekspozuar dhe janë pritur me shumë interes. Ndoshta ja vlen për të evidentuar këtë aktivitet dhe atë joshje që duhet të ketë vetë artdashësi për të ardhur në Galerinë e Arteve Figurative, e cila ndoshta një vërejtje të vogël do të kisha dashur që të ketë një reklam shumë më të madhe. Figurative, që këtu është galeria, pse të mos shkojnë vazhdimisht edhe 2 herë për ta parë një ekspozitë. Nuk konsumohet një ekspozitë një herë. Ndoshta kjo prania një reklame shumë më të madhe, sepse aty është bërë një qendër shumë vitale. Do thosha, edhe institucionet e tjera që jetojnë në atë godin. Kam përshtypjen që po nisi përgjigje nga kjo e fundit, komet në faza të zakonshme shqiptare për të vendos një spotlight i madh, ku do jetë, si thush, edhe natën, po jo vetëm ditën, i aksesueshëm vizualisht, e kam fjalën, vendi ku është Galeria e Arteve. Po ashtu ato institucione që ju përmendet më lart. Absolutisht çështja e promovimit është shumë e rëndësishme. Për momentin ne po përdorim këtë strategjinë, si do të bëjmë publike se na zuret është. Në kuptimin që po shtrëngohemi të bëjmë aktivitete, jo se nuk ka pas jashtëzakonisht shumë edhe më herët, por një farë mënyrë po i përgjigjemi që të është një lloj interesi, duke sakrifikuar pak edhe nga koha personale, vëmendjes njerëzve që të kuptojnë se për çfarë duhet galeria. Domethënë, sepse për publikun është, për fundit. Deri që të vim në një gjendje ku galeria si thush, të abstragoj disa formate aktivitetesh që do të jenë
standarde në kuptimin e mërzitshëm, po standarde në kuptimin e ofertës gjithmonë edhe periodike. Domethënë, pra është një mënyrë për me kuptu edhe terrenin. Domethënë se ku po operojmë, cila është gjendja e artit. Edhe për mua personalisht, domethënë ishte një sfidë sepse ka një eksperiencë, por sado që tjetë është diçka e re dhe mundohet ta shifja gazetën, artikullin e Plan të Gjanë, domethënë. Tjetra, kjo çështja e vëmendjes, domethënë është shumë e rëndësishme, çështja e qenurit në qendër të vëmendjes, po duhet kuptu për shkak që Galeria e Arteve përveç rrjetit sociale ka një web page të saj shumë mirë. Kjo është e vërtetë. Shumë të aksesueshme me mira ndjekës janë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Mundohemi të përdorim të gjitha të arsenalin që kena në mundësi, domethënë të tërheqjes së vëmendjes, por ka edhe fluks aktivitetesh në për qytet që i formënyret duhet rregullohen me kohë. Çështja e vizualitetit, të saktësimit është përcaktuar që në hartë, që në Google kur e futesh në aplikacion, por nuk është e pavërtetë ajo që ju thoni, duhet të jetë më e, si thosh, duhet të jetë më e dukshme, ma spjegat dhe ma hapun hapësina aty përballë, domethënë të jetë ma çliruar nga trafiku, është një zonë pak si e zhurmshme. Nga dënduria e kalimit, domethënë, besoj se me pak e gjatë situata mund vinë në atë lirshmëninë e saj. Po, unë përsëri kam shumë dëshirë të trokas tek ekspozita e nesërme. Çfarë teknikash ka në ekspozitën e Gazmend të Lekës që do të shohim nesër? Atëherë kemi teknikën e vajt në kanavac ose në copë, një të ndryshe, lapsin dhe si thush më shumë se teknik kisha për ta përcaktuar pastaj mënyra e ekspozimit, domethënë një pjesë të ciklit të tij, natura morta që ka, që është një servirje gati në 3D e figurave. Ato janë vizatime, pikturë, po janë kaq të realizuar sa duket sikur janë si skulptura të vendosura. Dhe janë nga koka e Dantes, Napoleon Bonapartit, Mozartit, George Washingtonit, Leninit, po është kush është tjetër, është pra është Joseph Turner, domethënë ka një kapërcyll mes së shkuarës, së tashmes, jetës, vdekjes, një reflektim të panjohurës, të përkohshmes. Nuk e lën as veten e tij jashtë. Domethënë e fut dhe personin e tij në një gjendje gjumi, e fut në një katror të tillë që luan me këtë çështjen e jetës dhe ajo që nuk pas saj. E lapsit apo laps vaj këto dyja ka zgjell si teknikë. Është një ndërthurje. Po jo, është vetë galeria është organizuar në atë pjesë që ka mundësinë që secila hapësira e sallave të ndahet sipas ciklit. Dhe ka kuptuar shumë mirë domethënë atë pjesë dhe aktualiteti, lëvizja e kohës, temat aktuale, sa zën vend në ekspozitën e Gazmend Lekës? Po faktikisht për momentin që flasim, aktualiteti ndoshta nuk vjen në vite parë kështu si që mund t'jemi ne këtu të pikturum, por vjen përmes filtrit të tij personal si artist. Dhe ai filtri është gjendja e tij, ekzistenca e tij në studio. Studio presupozon që jena në një situatë bashkëkohore ose klasike, domethënë. Dhe shpesh është në kufit e dritares, në të pranë dritares ose pranë veprave të tija, se shumë shpesh e ka veten të pikturuar aty. Si përpara një ekrani, ndoshta. Si përpara një ekrani dhe aty e kupton që brenda studios të tij zhvillohet një luftë e madhe, sigurisht ishte brenda një kështjelle dhe ajo që është jashtë kërkon të depërtojë dhe pastaj ky e përkthen në imazh pikture. Po një në veprat që mund ta përshkruajnë këtë disi, personazhin e vet,
personin e vetë e ka në plan të parë, domethënë. Por nuk e ka në plan të parë si çështje e adhurimit. E ka si çështje e zgjidhjes së problemit. Sa i kërkon të flasësh me të, jo me tjerë, domethënë. Është ndodhet tek berberi në momentin kur po i kuron mjekrën. Domethënë, kjo çështja, kjo historia si thosh njerëzve të rëndësishëm, fakti kur ndodhesh para pasqyrës dhe është dikush që të kuron anën tënde të jashtme, ka një lloj si thosh veneriteti, tenton pa dashje dhe ngrihesh, fillon të pozicionohesh në lartësi të tjera. Kjo lojë që ndodh me imazhin, kjo lojë që ndodh me kurimin e imazhit sot, që përkthehet me publicitet, me reklamë, me ku diun, me forma të ndryshme oferta që përmirësojnë dukjen e njerëzve. Me pas zhurmë. Ai e ka zgjidhur në një mënyrë tjetër dhe ndoshta më thjesht. Ndoshta duke thonë që unë jam gazi, unë jam kë. Kam unë lavdin time, pse duhet të jenë gjithë këto historinë të mëdha. Pra, automatikisht kur unë shoh atë më kujtohen këto për shembull çështjet e estetikës fizike. Jemi brenda kursit diskutimi. Një piktor, një artist shumë dimensional që depërton në thellësi, që dialogon, që pasqyron ide, që të bën të reflektosh, është një marrëdhënie shumë planshe që artisti kërkon jo vetëm ta shfaq, por të depërtojë tek shikuesit. Është mjaft interesante, do të thosha. Po nuk mund të flasim, siç thotë një profesor jemi. Një piktor nuk mund, dhe një artist nuk mund kurrë me fol, sa si thanë kështu ishin pikturat e mia, njerëzve kur s'është në sallën e ekspozicës. E gjithase në i thome duhet vihet në sallë, duhet natyrisht, absolutisht. Sepse në metet abstrakte total pastaj. Të gjithë këto edhe bisedat tona janë tepër. Po ne kemi pa, domethënë, dhe në fakt nesër në ora 6:30 tek Galeria e Arteve 18:30 te Galeria e Arteve. Për një muaj rrinë hap. Për një muaj, do t'jetë vetë artisti? Po, do jesh i ftuar, do të marrë edhe fjalën e rastit. Nuk e di se si do të vazhdojmë programin ditë të tjera në vazhdim. Jemi në diskutime për me bërë diçka tjetër, po edhe mund ta them dhe s'mund ta them për sa kohë se kam. Sepse në fakt me këtë crescendo që unë vëre kohët e fundit me aktivitete, me interesa, me të artistëve të ftuar, ju thatë është një ndër 5 shtyllat e punës sonë, personazhi, personaliteti, por ju keni edhe të tjera objektiva. Është salloni i vjeshtës që pastaj vjen, është edhe çmimi i Dromeno. Këto do jenë nga fundi i vitit, në nëntor dhe tor janari, domethënë do t'i mbuloj me aktivitet galeria këto Po ndërkohë keni kërkesa apo ju shkoni tek artistët? E kemi mbyll këtë punën e kërkesave, sepse edhe e kemi tejkalu pak, për arsye sepse është krejt e thjesht që nuk mund të bësh edhe më shumë se duhet, sepse edhe njerëzit mërziten. Domethënë bie interesi. Po ka një sens kufini për gjanat, domethënë e kemi kaluar ose jemi afru pak atij kufirit. Por sepse e tillë ka kanë edhe oferta, me thonë se nga herë kur vinë gjanat hapi derën, sepse është kollaj për t'i thonë hajde vitin që vjen mund të mos vinë fare, domethënë. Për shembull mund ta anon çaj qysh tash që në shtatorin e kemi Lektasin, i cili është një mjeshtër i pikturës prozaike dhe ekzistencialiste. Domethënë kjo është cilësisht diçka e mirë. Do t'jetë profesoresh Gjeneta Kadillari, Gjeneta, një pleneriste e famshme. E famshme dhe ju besoj do ta keni edhe në studion tuaj. Me shumë kënaqësi. Ka. Po them që ky ishte një vit që do ta konsumojmë si tillë. Megjithatë, për këtë periudhë do thosha është shumë e ndritshme kjo ekspozitë që vjen nesër, ka shumë interes, ka shumë si thua vlerësim, sepse të vish në Shkodër një piktor i tillë i madh dhe të depërtosh me interesin e shumë njerëzve që kanë paraqitur atë
interesin e tyre për të ardhur nesër, besoj se ka gjë interese, kuptoj nga rrjetet sociale, shohim nga kontaktet, nga befasia që ka një pse thot ka pranu thot ka një lloj. Kjo është edhe një meritë e juaja, pa dashur t'ju shpreh kështu kaq hapur, por gjithsesi kjo është një punë e jashtëzakonshme, e mirë, një punë aktive që tenton dhe besoj në një farë mënyrë realizon edhe atë mision që ka arti, të depërtoj tek njerëzit dhe të vizitohet. Është çështje komunikimi. Edhe për njerëzit është një mundësi për me kuptu se ç'a ndodh. Kupton apo se shohim lajmet, lexojmë libra, po ka edhe një gjuhë tjetër. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm që zotrojmë disa gjuhë komunikimi, kuptimin jo vetëm të gjuhës së folur. Unë mendoj që kjo është një ekstrakt i mendimit, është një padyshim që është një tharm, do thosha, i shumë proceseve jetësore. Unë ju falenderoj shumë Fatmir që ishit sot në studion Mirëmëngjes Shkodër, që na dha gjithë këtë informacion të plot rreth ekspozitës, por rreth këtij artisti të madh, të vlerësuar, këtij artisti me parametra që i kalon kufijt jo vetëm shqiptar, por që gjithsesi është edhe shumë nderuese që të jetë në Shkodër nesër dhe për një muaj rresht, madje është një kohë që ne mund ta vizitojmë. Faleminderit pra dhe suksese nesër dhe gjithmonë. Faleminderit ju, faleminderit për vëmendjen, për mbështetjen dhe për dashamirësinë që keni ndaj si thosh në asaj që është në funksion të kulturës, qytetërimit. Fatmir, kjo është Shkodra, ne s'bëjmë asgjë, vetëm i drejtohemi punës. Faleminderit.